Po tham drejt, edhe pse hera e parë po e ceke, para se mi fal 2 rekate namaz në atë vend, unë e kam një pikë dopt. E kam një pikë dopt se besoj shumë, edhe lidhem shumë me njerëzit kur ma tregojnë ai hall. Ajo nuk është pikë dopt, ajo është pikë dopt pozitiv, jo negativ. Për shkak se ti futesh në shpirtin e vëllaut, edhe mundosh me ja bëni zgjidhje aty vëllaut. Edhe kam pas shumë shok, mirë po kam edhe një vëlla që është i sprovuar me mospatjen e evlatëve. Nuk ka evlat. Dhe tha mu bedin, ma si shkon në atë vend, kërko prej Allahut, që edhe mu të mëzoj me evlat. Thash, ta ja fjallën që nuk kam haru as në këtë vend, po as në atë vend s'kam e të haru në dua. Edhe erdhë momenti që mi falë 2 rekate, edhe me bo një kërkesë që e kam një farë më brendësi diçka që me thonë, dikush mundet me më thonë që për mrenda tu ka aprovu duaja, për shkak se e një vete se je ati në xhennet. Atë në xhennet nuk the, çka të kërkosh për Allahut, Allahu thot, u kry, e krime është. Edhe kërkova, jo vetëm për atë vllaun, po për gjithë ata vllazne edhe ato motra që janë në atë sprov. Thashu Allah, letësojav, nëse e ke boca këtë me ju falë evlat, faljo evlat hajrit, faljo evlat shneshëm, faljo evlat që nesër kanë me konë krenar, e s'kanë me konë të nënshmum si prind. Kështu që ai vllau po e ceke është vllau jemi, kolega jemi punës, vllau Afrime, përshëndes shumë, e kam vllat zemrës, edhe do me thonë shumë jemi të lehtë me ta. Edhe kur i tregova, së në majtë vetën, tha, a për mua, tha, speciale, e ke shfrytzu, do me thonë atë minutazhin e shkurt, shkurt e ki, nuk e ki që me mujtë sa dushti mu falë. Edhe thash, po, vëlla, tha, nuk e di, tha. Nuk e di çfarë njeri. Thash, njeri besimtar që mundon. Allah e gëzoft Afrimin inshallah. Amin. Afrimin edhe shumë afrima të tjerë që janë. Shumë po shok që kena që janë sprovuar me spasje të fëmijëve. Allah i gëzoft.